sysh diçka. Kur flasin për të drejtën e detit. Jepini pak zë në studio për të ftuar, ta dëgjojmë profesorin. Jepini pak audio në studio. Po, profesor, vazhdoni. Atëherë, kur flasim për të drejtën e detit, në rastin konkret, me dashje se pa dashje, ngatrojmë dy elementë shumë të rëndësishëm. I pari është elementi i zgjerimit të një shteti në 12 milje, atë që ka thanë pothuajse të gjithë parafolësit, bazuar natyrisht në nenin 3 të Unkljosit, dhe pjesa tjetër është ajo që ka të të bëhet në marveshje në mundshme të ardhshme Shqipëri-Greqi, e cila me gjasa, si shduke, do të shkoj drejt një vendimit të gjykatës në kombëtare drejtësis. Ajo që doja të sqaroja si fillim, është një paraqitje tepër e shkurtër historike e situatës, u përmend që në mes të viteve 30, Greqia ka pasur një hapësirë ujore, ka sanksionuar një hapësirë ujore prej 6 biljesh, dhe më pas me kalimin e kohës erdhi momenti i Unkljosit. Në vitin 1995, me ligjin 23-21 të këtij viti, Greqia ratifikon Unkljosin dhe në nenin e fundit të ligjit përkatës së ratifikimit krijon një rezervim. Rezervimi bazohet në nenin 310 të Unkljosit, i cili në vetvete është një shprehje e nenit 2, paragrafi D, i konventës të Vjenës mbi të drejtën e traktateve, në të cilën sankcionon se pavarësisht krijimit të një hapësirë ujore, mbajtjes një hapësirë ujore për 6 miljesh, Greqia rezervon të drejtën në çdo kohë të shtyj në deri në 12 milje hapësirën e saj detare. Në këtë moment, kemi atë që ka përmendë ambasadori Neshën, në 8 qershor të vitit 1995, parlamenti turk autorizon qeverin turke, duke konsideruar momentin e zgjerimit të ujrave greke me 12 milje kazus belli. Dhe kjo është historia e përmendur shumë shkurt në lidhje me hapsirat detare dhe pse dhe kur ka ndodhur gjithçka që ka ndodhur. Ajo që shumë e rëndësishme të kuptojmë, është se kur flasim për zgjerimin me 12 milje, nuk kemi të bëjmë të Greqisë në këtë rast, nuk kemi të bëjmë me asgjë tjetër, përveç se me një simotër, nëse mund të quaj në këtë formë, të vendimit të qeverisë shqiptare, numër 73-83-88, të 24 marsit të vitit 1990, ai që ka u përmend më parë, i cili largonte në 12 milje, ose afronte, ta themi, në 12 milje ujrat tona territoriale. Pra, kemi të bëjmë me një akt të pastër, i cili buron krejtësisht prej të drejtës ndërkombëtare, bazohet në Unkljos dhe nuk ka lidhje në momentin që flasim, dhe e përsëris këtë, me çfarë do lloj çështjeje Shqipëria dhe Greqia kanë mes njëra tjetrës dhe vajtjen në gjykatën ndërkombëtare të Hagës për çështjen përkatëse. Në rast se do t'i referohemi efektit që ishujt, flasim këtu për ishën në Othonit, apo ishët e tjerë të arkipelagut të Korfuzit, do të kenë në një marveshje të mundshme të ardhshme, apo në një vendim të gjykatës më sakt, kjo është ajo që ka gjykata do të sankcionojë. Dhe për këta arsye, palët, si që duket, sepse, them gjithonë si që duket, sepse ende nuk kemi për para nesh marveshjen dhe pyetjet cilat i drejtojnë gjykatës, kjo është ajo që ka palët, do të drejtojnë gjykatës dhe pastaj do të presim vendimin e saj, po besoj kjo do të jetë në një pjesë të mëvonshme të emisionit. Kështu që unë do të thosha që nuk kemi asgjë tjetër në këtë rast, vetëm ushtrimin e një të drejtë sovrane në zgjerimin 12 milje nga 6, bazuar në ligjet e mëparshme. Pse erdhi kjo gjë sot? Për një arsye shumë të thjeshtë. 4 ditë më parë, gjykata e lartë administrative greke autorizoi e ratifikoi, jo ratifikim parlamenti, e specifikoi këtë gjë, e quajti të ligjshme, ligjëroi, po ta them kështu, të drejtën e qeverisë greke për dy pasazhe kryesore, mbylljen e gjireve në vendimin e saj të korrikut, të qershorit, dhe të drejtën e saj për të ushtruar rezervimin që Greqia kishte në bazë të ligjit të parapërmendur 23-21, për shtyrjen e ujrave të saj territoriale në 12 milje. Ky vendim i gjykatës lartë administrative tashmë i hap rrugë procesit ligjor për vënien në jetë realisht
të këtij zgjerimi. Profesor, vetëm një pyetje kam. Si zgjidhet se neni 121 i Konventës Montego Bay rregullon regjimin e ishujve? Pra, gjithë historia në raport me Shqipërinë, nga sa kuptoj, ka të bëjë me regjimin e ishujve të shumtë, ju përmendët Othonoin, për shembull, apo arkipelagun e ishujve të Korfuzit. Ndërkohë që ishulli, me sa kam kuptuar, po prandaj ju pyes juve, nuk ka të njëjtin regjim me tokën kontinentale, apo jo? Nuk është krejtësisht kështu. Neni 121, në fakt, i konventës, i jep ishujve të drejtën për të pasur zonat e tyre detare. Përfshirë këtu shelfin kontinental dhe zonën ekskluzive ekonomike. Unë e kam përpara thot pika 2 me përjashtim siç parashikohet paragrafin 3, deti territorial, zona e zgjatur, zona e ekonomike ekskluzive dhe shelfi kontinental i një ishulli përcaktohen në përputhje me parashikimet e kësaj konvente të zbatueshëm si dhe për pjesën tjetër të territorit. Po, kanë të njëjtin status si dhe toka kontinentale nga pamja hapësirave. Pavarësisht masës së ishullit, pavarësisht në këtë pjesë jam kryesisht dakord me komandantin Çollar. Në vetëm në përcaktimin e kufive të jashtë. Ta marrë po fal profesor se të ndërpreva, ju ndërpreva. Ajo që ka ndodhur në këtë rast është që në momentin kur, sepse konventat kanë një specifik. Konventat nuk janë vetëm ajo që ka shkruar. Konventat janë dhe diskutimet që kanë çuar në atë çfarë është shkruar. Në momentin kur konventa Montego Bay po diskutohej dhe ishte gati për pranim, shtetet qendrore në dy grupe të mëdha. Një grup i cili mbështeste atë i quhet parimi i ekuidistancës, pra ndarje barabartë midis ishullit dhe tokës përballë, dhe një grup tjetër për kërkonte atë që quhet ekite. Ekiteja është një ndarje e ndershme, ta themi kështu. U gjet neni 121 nuk është gjë tjetër veç se një produkt i një konsensusi të krijuar gjatë konferencës në mënyrë që konventa të mund të miratohej. Këto janë procese normale në rastin e trajtimit konventave ndërkombëtare. Është më mirë të kesh diçka se mos kesh asgjë, ky është parimi. Për këtë arsye, një pjesë e shtetit, e cilat kanë pasur kontradikta të ngjashme, i janë drejtuar gjykatave, qoftë gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, qoftë asaj të Hamburgut, qoftë arbitrazheve të ndryshme etj etj. Dhe gjykatat në raste të ndryshme kanë pasur vendime të ndryshme. Dua të citoj shumë shpejt dhe thjesht në rastin Katarit kundër Bahreinit, për shembull. Po. Vlera ishujve që ndodheshin në të dy krahat nuk i është dhënë plot. Por ama, në rastin midis Ukrainës dhe Rumanisë, vlera i është dhënë plot. Dhe kjo është arsyeja pse vendet, në këtë rast Shqipëria dhe Greqia, do të drejtohen gjykatës. Është shumë e thjeshtë. Nuk ka lidhje me 12 miljet, ka lidhje me statusin e ishujve, të cilin, siç duket, kemi rënë dakord që ta vendosë një gjykatë ndërkombëtare.